Dhe do ta shohim inshallah në praktikë në leximin e Kur'anit se na rregullat normal i mësojmë që na ta drejtojmë edhe ta përmirësojmë drejt leximin tonë në Kur'an që të shqiptojmë mirë dhe qartë do ta shohim në praktikë pra inshallah që të i nxjerrim si ku janë në Kur'an Iklabi dhe rregullat të cilët i morëm më herët Allahu ju shpërbleftë Allahu ju nderoftë. Bismillahi rrahmani rrahim wa alla ma adama al asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaikati faqala Anbiuni bi asma'i haulai in kuntum sadikin. A ka në këtë ajet, a, a kemi prej rregullit të iklabit që kemi mo? Po. Anbiu. Anbiuni. Po. Çka bëhet? Iklab. Iklab. Pse bëhet iklab? Se pas nuni sakinit ka ardhë shkronja B. Pas nuni sakinit ka shkronja B dhe bëhet iklab. Po. Si bëhet iklabi? Hajde lexo. Anbiu. Anbiuni. Po. Bravo. Allahu ju shpërbleftë.